kam vroni gru, tha 35 vjeqore, tha ish bashkëshorti i tina, unë janë nisa në episkop, tha shka ka motra jeme. Një vit më parë, këtu në këtë vend ndodhi një ngjarje tragjike. Hamide Magashi, 35 vjeçar, u vra mizorisht nga ish bashkëshorti i saj, Sokol Haliti, i cili më pas e vra veten. Hamidja nga fshati Llogaxhi i Lipjani gjatë 9 muajve të shtazanis ishte maltretuar fizikisht e psikikisht nga bashkëshorti i saj, me të cilin kishte vendosur të ndahej. Magashi u ekzekutua me armë zjarri, vdiqë që nuk e gëzoi dot ndjenjen e të qenurit nën. Pas kësaj ngjarje të tmeshme, familja Hamides nuk e priti bebin as vajzën e tyre me gëzim, por e kishte hapur dyert për ngushëllim. Ishin me kom gullje mu këthyje, kja tha une për e gjoll nuk këthejna, tha për e dek tha këthejna. Ata tha ishin këthe për hotër djollit, kja tha nuk këthejna, tha djollin ja japi, tha une nuk tha nuk këthejna. Komi kini mi fundit u konë djeone në mëngjes e kom thjerën, mutër tha shaje mirë, tha mirë jam, tha mutër, tha shatë tha në mjek, tha më tha në nesër kime linë, tha nura non, tha në operacion, tha. Për sot? Po, për sad, tha kime linë, tha sad. Thash na sot, thash nuk po mujna me orë, thash ta vina, thash nesër, thash në mëngjes, thash edhe thash asil. Tha ani mutër, tha mos hajdi. Kur në kotër ura ka full mutra vogël, i ka thonë me to, ka full, ka thonë po mirë jam. Edhe kena lonë që ka që. Une mërëmje, kur i mërëm i ngullojmet, këtë vëja i dhalojmet, tha kam vroni gru, tha 35 vjeqore, tha ish bashkëshorti i tina, unë janë nisa në episkop, thash ka ka mutra jeme. Në shpekë e që? Po, në shpekë këmë qenë. E këmë orë e këmë thirë motrat këtë me reni këmë kalëzue. Këmë thonë e kanë vro Hamiden. Kanë thonë jësë është e vërtit, këmë thonë po Hamiden e kanë vroë.